Periuda e pandemisë ka shtuar raste dhunës në familje pasi në kushtet e masave kufizuese të lëvizjes, çiftet kanë qëndruar më shumë bashkë duke zbuluar tradhëtitë apo veset e tjera që mund të ketë bashorti ose bashortja, një ndër të cilat edhe alkooli. Konstatimi vjen nga avokatët që përballen pothuajse çdo ditë në gjykatë me raste dhunës në familje që e veçojnë këtë periudhë me bumin e denoncimeve për dhunë dhe shtimin e kërkesave për divorc. Në kohën e pandemisë mund të bërë pjesë tradhtia, një mesazh i zbuluar, ekonomia e dobët, alkooli në mënyrë intensive i partnerit ose i partneres, sepse nuk është vetëm partneri, po kemi edhe partneret. Avokatët thonë se pavarësisht shpërsimit të dënimeve për dhunën e vrasjes në familje, kjo gjë nuk ka zbutur as pak fenomenin, madje përkundrazi, kemi shtim të numrit të dënuarve për këtë vepër penale. 80% raste organi i akuzës ka ardhur me masën e arrestit në burg në momentet e para, derisa është sqaruar rrethana dhe faktet e kësaj situatë. Një i dënuar për dhunë në familje rrezikon deri në 5 vite burg. Vetëm gjatë vitit 2021 kanë humbur jetën si pasojë e dhunës në familje 12 gra, ndërsa 3288 të tjera e kanë denoncuar keq trajtimin, duke sjell arrestimin e 506 autorëve të akteve të dhunës. Sipas këtyre statistikave, çdo ditë në vend janë regjistruar mbesatarisht 10 raste denoncimesh, çka përbën përkeqësim të ndjeshëm të kësaj vepre në raport me periudhat e mëparshme.